Prej kohësh në rjet kanë qarkulluar lajme se Luizelli ka prishur marrëdhënien me moderatoren e Big Brother VIP Arbana Osmani. Mbrëmjen e djeshme ai ka marrë pjesë në premierën e filmit Në kuadër të dashurisë, i cili së bashku me Orta Gjaxharin janë protagonistët kryesor. Gjatë një interviste të zhvilluar së fundmi nga mediat, një ndër gazetarët e ka pyetur Luizin nëse janë të vërteta lajmet që po qarkullojnë në lidhje me Arbanën, ndërsa këngëtari, duke mos zbuluar shumë detaje, tregoi se mes tij dhe moderatores ka një krisje. Ajo është atje, unë këtu. Ka krisje mes meje dhe Arbanës, por në maj do të zbuloj më shumë sepse nuk më lejohet tani, u shpreh Luizi.